kokën trajtim. Foshnjën që mund të ketë një lloj deviacioni që ta çojë për ta trajtuar. E mban fëmia kokën anash, preferon një krah, pra edhe në gjumë, edhe gjatë gjithdhënies preferon të flejë në një anë dhe duket me sy zakonisht nënat e kuptojnë këtë problem. Pa shiko. Po nëse mbetet e patrajtuar pastaj? Siç u tha, 0-3 vjeç trajtohet dhe le të themi kurohet 100%. Po mbas 3 vitesh, duke marr parasysh që edhe fëmia rritet, le të themi edhe muskujt krijojnë ato masën maksimale, është më e vështirë që të ndryshosh. Duhet të ndryshosh nëpërmjet operacionit. A ka nëna që se ne flasim ndonjëherë që nënat bëjnë punë shumë të vështirë dhe kanë shumë drejt? Ka nëna që kanë psuar skolioz se kanë qenë gjithkohon, meru me fëmijët, meru me robat, meru me... Po, pikërisht, po, sidomos nëna gjithënëse, të cilat... Nëna gjithënëse? Nëna gjithënëse, sepse në zakonisht fëmijët preferojnë vetëm, jo vetëm, preferojnë një anë për... Po, më barë më nga eje për e hatë, dhe është edhe qështja. Kanë të bëjnë edhe disa faktorë të tjerë, ka të bëjnë edhe pesha e nënës, ka të bëjnë edhe se sa aktivizohet, ka të bëjnë edhe... Me skolios? Po, me skolios. Nga gjithënja? Nga gjithënja, po. E trajtojnë, kujdesen për veten, apo harrojnë ndë njëherë? A e kanë kuptuar atë ndë njëherë dhe se nga e kanë në të vërtet? Gjithësi, skoliozat, po marë shëmbull skoliozat... Pra skoliozja, ta themi, është devijimi... Lakimi i shtyllës shkurizore në një anë zakonisht, pra është krimi i formës së, e themi në term mjekësor. Zakonisht, këto devijacionet posturale nuk japin dhimbje. Kështu që kur këto arrin të kuptohen edhe me sy ndoshta, ose t'ja vejnë në duke një person tjetër, do të thotë që ka arrit një gradë goxatë avancuar, dhe ti me dojë mos duhet të ndërri edhe fizioterapia, po edhe nëse kalojnë për shumë 20 gradë, duhet që do kurizohet të bëhet më operacion.